Shikues të nderuar, do të kalojmë tashmë në një tjetër intervistë sa i përket, siç unë shpesh e them, çështjes më të diskutuar rreth zgjedhjeve parlamentare evropiane. Unë do të jem në një lidhje tjetër të drejtë për drejtë me zotin Armand Plaka. Përshëndetje dhe faleminderit që jeni me ne sot, zoti Armand. Një kënaqësi të jeni në RTS 24. Përshëndetje. Do shta një prej, le themi, diskutimeve që më së shumti, le themi, është në fokus, pa dyshim, ka të bëjë edhe me faktin se këto zgjedhje parlamentare ishin të pritshme, rezultatet paraprake që kemi deri më tani, apo jo? Sigurisht mendoj se ky është rasti par excellence, kur parashikimet dhe sondazhet përputhen me rezultatin real, pra pas zgjedhjeve. Çka tregon se makineria e sondazheve në botën në cilën ne tentojmë të shkojmë, pra, në Europë, funksionon në mënyrë perfekte. Jo më kot, pra, u parashikua një ngjitje në shifra mbreslënëse e ekstremit të djatë në shumë nga vendet më të rëndësishme të BE-s, ndërkohë që bazamenti i Parlamentit Evropian, një trup zgjedhore për 720 përfaqësuesve të 27 vendeve, pra, do të vijojë të mbahet nga ajo që quhet qendra e majtë dhe e djathtë nga partitë tradicionale, pra grupimi i PPE-ve, por kemi parë pra një rritje të krahut të djathtë, i cili shpeshherë në vetvete përbën një konglomerat partish, por edhe personash, të cilët vinë nga një background anti-establishment, nga të cilët sigurisht që më nështu bie grupime AFD në Gjermani, ose si kurse ndodhi në Francë me atë të njëjtë si Fronti Nacional, me gjithë tashmë ka ndruar emër, me dyshen e famshme, pra pasarsën e Le Pen, pra Le Pen të bije me themeluesit të Fronti Nacional Le Pen, dhe ai që shihet si hyri në ngjitje i politikës franteze, Jordan Bardella, por në anë tjetër, një rritje eksponenciale ka pësuar si kusht edhe partia e Melonit në Itali, e cila ka rritur të disa fishoj numrin e përfaqësuesve të saj në Bruxelles. Dhe në fakt janë këto disa fakte që i thatë shumë qartë, po ajo që do doja ndoshta të kalonim në një temë tjetër është fakti se sa i përket rritjes së ekstremit të djathtë, një lajm ky i mirë apo si është si le të themi analizë për Evropën? Bënë mirë që e shtronë në të mënyrë pytjen të dhe, sepse kam parë reaktime jo vetëm nga zgjedhjet europiane, por edhe nga qiparë, miqë, dashamirës, kolegë, të cilët të entuziazmuar, flasë pikërisht për ato që përkasin spektrit të djathtë në Shqipëri, flisin që shumë mirë janë anti-establishment, e meritonin këtë fitore, mirë po harrojnë në krahun tjetër se të gjitha këto parti janë parti euroskeptike dhe qoftë Shqipëria, qoftë Kosova në këtë aspekt, minimalisht do të çojë një stagnacion në objektivat e tyre të integrimit evropian. Çka është komplet ndryshe, pra, në parti tradicionale të qendrës majtë dhe të qendrës djathtë, pra, por lajmi i mirë në këtë mes është që nëse do vi puna për të krijuar kumicat vetëm marsë, për të gjellur jo vetëm krerët e BE-s, por edhe një vendimarrje thelbësore, pra të gjithë punën nesër pas nesër për gjatë gjithë ushtrimit të mandatit 5-vjeçar, do ketë çështje shumë të rëndësishme që pritet përpara dhe kuptohet që do ketë vështirësi, do ketë veto, do ketë kundërshtim nga krahu nga të ekstremet të majtë i djathtë, por votën kryesore do ta kenë qendra e majtë dhe qendra e djathtë, jo më kot, lajmi i mirë këtu pra mendoj që është fitore e grupimit partive PPE, le themi e simbolizuar shumë me që njohë më mirë Gjermaninë, pra në fitoren e Unionit CDU-CSU në Gjermani, e cila i rikthehet, le themi, besueshmërisë votuesit gjerman 3 vjet pas zgjedhjeve parlamentare në Republikën Federale, ku si pasojë erdhi ai që sot e njohim koalicioni pra mes socialdemokratëve të qetë dhe liberalëve, i cili duhet të thënë që është në prag të shpërbërjes, madje këto dy ditë ka pas shumë zëra për të ndërmarrë të njëjtin hap si mori presidenti Macron në Paris, por përfundimisht kjo e thënë e sigurt, nuk do të kemi zgjedhje parakohshme ose nuk do të kemi të njëjtën gjë
në Gjermani, sikurse do të ndolli shumë shpejt madje në Francë. Do doja të ndalesha vetëm pak çaste më vonë edhe sa i përket zgjedhjeve të parakoshme, duke qenë se duket se jetë një nga diskutimet e tjera që po ndodh në disa vende dhe më vjen mirë që e përmendët, por përpara se të kalojmë aty, do doja të flisni pak më në detaj edhe për faktin që thatë se ndoshta le të themi ky le të themi qendrim apo fitore në thonjza ndoshta edhe për pak momente mund të ta zbulojmë për pak kohë nëse do të jetë një fitore definitive, po të djathtët në le të themi në majorancë janë le të themi frikë përsa i përket me savurare në konstatimin tuaj të Shqipërisë, Kosovës, sa i përket mbështetjes financiare apo ndoshta edhe politike. Për sigurisht integrimin në BE si një nga çështjet më. Në programin e tyre ka thënë çfarë, po thonë që nuk e përmendin fare Ballkanin. Po flasin në Suazat ose në Suazë pas sa që quhet zgjerimi i BE. Siç është për shembull grupimi AFD në Gjermani, Alternativa për Gjermaninë, pra me që një shumë e këtë akronim. Por, nga ana tjetër, patëm dhe një rritje ndoshta të parëndësishme të asajt një lloj fraksioni të ish partis, le temi që trashgon ish partin komuniste në lindje të Gjermanisë, Sara Wagenknecht, e cila për shkak të karizmës së saj arritit marë më shumë se vetë partia nga e cila ka ardhur ose ka rrjedhur. Për shumë interesant ishte propozimi i saj për moratorium për zgjerimin evropian. Ndërkohë që në partitë e ekstremit djathtë në këto vendet kryesore, po flas, ndonjëherë duket si e paqartë, ndonjëherë duket shumë e qartë vendosmëria e tyre por mos lejuar më zgjerim. Kështu që nuk besoj se ka lajm të mirë këtu për Shqipërinë. Sigurisht që nga perspektiva e votuesit evropian, ato kanë të gjitha arsyet e veta pas gjithëtyre një mandati shumë të trazuar, pra 5 vjeçar, mos harroni se përveç luftës në Ukrainë ndodhi një pandemia, ndodhen kriza migratore, kriza ekonomike etj. Të mëdha, të cilat kanë qenë tërmetet vërteta ndoshta edhe pa para për gjatë vitit historik të BE-s, me cilat është përballë establishmenti aktual, i cili nga kritikët, edhe sidomos nga rinia, shihet shpesh pra si jo adekuat për adresimin e zgjidhjeve të këtyre problematikave. Megjithatë, nga ajo që ndodhi pra shpara që zonja të paktën flas për një krerën e komisionit zonjën von der Leyen, e cila pretendon ose shihet si konsumuese e mandatit të dytë me shumë gjasa sepse do mund të marrë edhe votat e socialdemokratëve, megjithëse ka rezerva shumë edhe në krahun tjetër, por më domethënë ka shumë gjasa që ajo të pasoj me një mandat të dytë, me qëse zdo gjithë duhet parë, sepse pritën lëvizit tektonike edhe në këtë aspekt, se ka dhe e fërkime mes vetë kërëve të BE-s, për qëmë u le temi duken pak underground, po përdojnën von der Leyen, po pas të kritika edhe nga shefi politikës jashtë Borrell, ose Ana Sjeltas, për votin Borrell ka pas shumë kritika, si kurse e dini, ndërkohë që ne si shqiptarë kemi akoma rezerva edhe më të mëdha përsa i përket menaxhimit ati që quhet pra dialogu Kosovë-Serbi, po kjo është çështje tjetër. Mendoni që le të themi sipas gjasave që do të jetë edhe von der Leyen sërish në krye të parlamentit, mendoni se do të shihet kjo me pak skepticizëm, me sa kuptoj nga çfarë nënshtruhet? Po, jo në kryet parlament, se nuk është në kryet parlament, por kuptohet me postin që ka post shumë i rëndësishëm, por shanset janë, dhe të themi, janë të barabarta për të arrimar atë post, por ka shumë rezerva për zonën von der Leyen, me thënë të drejtën, dhe kuptohet ndoshta bashkimi këtyre partive ekstremiste, majtas dhe djathtas, do kryoj pakënaqësi ose do kryoj kundërshti të mëdha, po si që thashtë, nëse do keni një dakordësim para prakë midis dy grupimeve të mëdha, pra socialdemokratëve dhe grupimi i PPE-ve, Partive Popullore, në Parlamentin Europian, nuk besoj se do ketë lëvizje kaq të madhe tektonike, por retorika në Parlamentin Europian do rritet shumë kundërshtia, sepse tashmë nuk kemi më grupime fare të vogla simbolike, që vinin dikur ose deri dje nga e djatë, po tashmë janë bërë një zë të cilët duhen marrë në konsiderat. Kuptohet, në një pjesë shumë të madhe të arsyetimet të tyre, ato mund të kenë shumë të drejtë,
kuptohet se prandaj edhe erdhën deri këtu, kanë arritur të partitin tamam si parti të vërteta popullore, pra kanë arritur të marrin të thithin vota edhe nga rinia, po edhe nga mosha e tretë, për shkak të asaj që quhet lodhja, pra me çka po ndodh në Europë, lodhja me gjithçka, me këtë establishment, lodhja me valët emigratore pafund, lodhja me ngritjen e çmimeve, probleme të tjera, por kuptohet sfidat e mëdha janë në tavolinë, do vijojnë të jenë siç është për shembull shtimi i rolit BE, sepse është parë një ulje e potencialit apo imazhit të BE-s në përballje me ngritjen e aktorëve të rinj, pra siç janë për shembull tashmë dihet Kina, Rusia, po edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët tashmë në një pjesë të madhe të BE-s shihen po aq partner sa Kina, ose domethënë BE-ja shihet vërtet tashmë si diçka e mesme midis të dyre superfuqive. Përpara se të kalojmë tek Gjermania, si qeni edhe një njohës i mirë i politikave të tyre, do doja t'ju pyesja përsa i përket diçka që e cekët pak më përpara, po thashtë të ndaleshim në detaj. Lufta Rusi-Ukrainë, në momentin që do të kemi zgjedhjen e ri të Parlamentit Evropian, le të themi definitive, si mendoni se do të ndikoj kjo për Evropën, po edhe për dy shtetet që le të themi janë në këtë situatë? Sigurisht që është një nga pikat më të nxehta. Është shumë e vështirë të arrijë një konsensus final, megjithëse Bashkimi Evropian gjatë kësaj kohe është përpjekur të ruaj koherencën, të ruaj qëndrimet unanime të përbashkëta në unison edhe me NATO, me partnerët euroatlantik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por kuptohet se për shkak një vektor vendimeve të tyre siç ishin valët e shumta të sanksioneve ndaj Rusisë, kuptohet, nuk kanë dhënë rezultat, jo thjesht nuk kanë dhënë rezultat të duhura, po mund të themi që edhe kanë dështuar. Kjo është një fiasko që e cila nuk do përtypet lehtë për ekonomitë dhe europiane, sikurse edhe për zgjedhjet europiane. Mirë, po kemi ardhur në një pikë, në një qerful vicioz i cili vërtet nuk mund të thuash se cila është zgjidhja perfekte. Për shembull, një hap që po irriton shumë nga zgjedhjet europiane, të cilët çuan në atë rezultat që çuan, sikurse e dim tashmë, ishte edhe vendimi për të aktuar zgjerimin edhe me anëtarë si Ukraina dhe Moldavia, të cilët kuptohet që nuk do i nënshtrojnë procedurave normale, të cilat janë nënshtruar tradicionalisht gjithë vendet e pohuajnë, për shumë sikurse Shqipëria apo Maqedonia e Veriut, apo shtetet tjera nga Ballkani Perëndimorët, të cilët do të dashur të përmbushin për një të gjithë pikat e para traktuar nga Komisioni Evropian dhe nga, po themi, nga Brukseli. Pra, po tolerohet në këtë rast, një po vetë zgjedhësit europianë janë shumë skeptik për këtë hap, sepse ky lloj vendimi do të sjellë një tronditje edhe në balancat edhe në tregun e përbashkët europian e tjera të tjera, por do të sjellë ato që quhet për shembull humbja e koezionit, ndërkohë që për shembull shumë anëtarë të tjerë që presin në dyert të BE-s, pavarësisht solidaritetit me Ukrainën, kjo madje është shprehur apo jo qartë liderët e Ballkanit Perëndimor tek kur kanë pasur mundësi, sikurse ka bërë kryeministri Rama dikur, po kuptohet s'ka qenë kur kundra anëtarësimit të mundshëm të Ukrainës, edhe besoj se njëri nga këto nuk është, por i është thënë Brukselit që të bëjë me kujdes edhe të bëjë parasysh hapat dhe angazhimet e veta përballë të gjithë kandidatëve të mundshëm me potencial, të cilët kanë vite që presin te porta, dhe trajtimi adekuat i barabartë dhe fairë i ndershëm i të gjithë kandidatëve, po dhe i kritereve, do vijoj të mbetë pavarësisht luftës në Ukrajinë, se kuptohet, do kemi të bëjmë një vendim politik, por shumica e kritikëve thonë që pikërisht për këtë nuk duhet të veprojë kështu BE-ja, pra të niset nga një situatë konkrete, e cila ndërthur solidaritetin human me vendimet të cilat do të duhet thotësi marrën e atyre vendimeve. Pra, pranojmë të gjithë tjetër, po jo antarësim të
fejtë të menjë nërshëm, vetëm se ato ndollën në luftë. Me gjatë e sikur se tash, kjo është një nga problemet, se janë shumë probleme dhe sfida për para. Rikthehemi ose më sakt, tash më kalojmë tek Gjermania, edhe aty e djathta u shpall fituese. Përveç ndoshta le të themi politikave të emigrantëve, çfarë preket tjetër? Po sigurisht si një parti e ekstremit të djathtë, e cila faktikisht është në mbikëqyrje nga strukturat që në Gjermani njihen si strukturat për mbrojtjen e kushtetutës, ka pas disa herë në Gjermani tentativa të tilla, ka pas parti që kanë dalë pa pritur në skenë të ekstremit djath dhe pas disa vitesh janë shuar, janë rikrijuar prapë në emra të tjerë, në logo të tjera, sigurisht. Duhet të thënë pak se AFD-ja përbuk ngjyrimin më të suksesshëm nga të gjithë partitë të spektrit djath për gjatë gjithë historisë të vonë të Gjermanisë, e cila duhet të thënë ka pas prapë një sukses ndryshe nga to dhe ka një qasje është munduar të hedhë patrave ato akuzat që vazhdimisht i rrethojnë këto lloj grupime, si antisemite, si neonaziste të tjera të tjera, ku ka mundur e ka pasuruar radhët e veta. Por nga ana tjetër kanë dalë akuza të reja që rrethojnë këto lloj grupime, siç janë për shembull bashkëpunimi me Rusin, janë akuza të faktura ose të pretenduara, ka ndonë në Gjermani, po edhe në Austri, edhe në Francë, me partinë të penit, dhjen akuzat që kanë qenë. Por duhet të thënë që lidere e AFD-s, shtënë të sotë edhe nga media në Gjermani, është munduar të jetë shumë racional, është munduar të godasit të sloganet e vëndra, kuptohet të ka edhe një prandajës politikane, është dhe e aspekti abuziv, ose nëse duhet kujtojmë e thonë e zoni ose von der Leyen, cila e cilëson qartë, si atë dhe ekstremistët e Kautmajt, pra si kundërshtarë, cilët duhen në poshtur së bashku, pra kur thotë së bashku, ka parasysh edhe kolegët e saj në kraun e qendrës majt, sepse ajo e shesë si një rrezik imediat. Nga ana tjetër, me që ju e përmendët, tre piketat e kryesore të tyre në luftën e tyre politike janë politikat anti-emigratore, ose le të themi një menaxhim më adekuat i politikave emigratore, euroskepticizmi, ku këtu përfshihet edhe një lloj moratoriumi ose bllokimi i perspektivës për zgjerim për rajonet veçanta, siç është për shembull rajoni ynë, megjithëse këtë fjalën moratorium fiks e ka thënë lideria e ekstremit majt, ajo që thash Sara Wagner, sajt. Por, të është kramë në apë kësë në të të shpojnë dhe ato. Këshu që këto janë pra, ajo që më bënë më shumë për shumë, po e kaloj dhe gjemë frankën në Gjermanis, sepse besë u bënë në qartë to uravizuan në Gjermani. Kemi një humbje të partive, të themi tradicionale, kemi rënje të gjelbërve, të liberalve, të socialdemokratve, që janë të trenin në koalicion tashmë, edhe do të duhej si pas parimeve demokratike ndoshta të rrisnin zjedhjet e parakoshme, por si kurse e thash në Gjermani nuk do të ndohë si në Francë, sepse kuptohet për shkak edhe të traditës, po edhe të racionalitetit, Gjermania nuk preferon lojra kaq radikale me elektoratin e vetë, me gjithë se kemi një thirrje sot, ka pas një thirrje të hapur nga kryeministri bavarez zoti Markus Söder, i cili ka bërë thirrje kancelarit Scholz të japë dorëheqjen mund shem të spra, por kurse në herës nuk do të ketë para kushmen. Mendoni se përket zgjedhjeve të parakoshme që nuk do të ndodhë e njëjta gjë siç ndodhi me Francën, sepse ishte kjo një pyetje në vijim në fakt që ma paraprit dhe duket sikur nuk janë shanset për të ndodhur kjo. Nëse prekim pak Scholz, ishte e papritur le të themi rezultati i tij? Jo, mendoj se faqet e treguan qartë. Ai ka 3 vjet në një mandat që gjëra të tjera po ndodhin gjëra më të rëndësishme. Dëryrë në Ukrajinë, komplet të pys program e koalicionit aktual Gjermani, dhe kuptohet sfidat ushtuan, kritikat ushtuan, dhe sondajet kishin parashikuar një rënje spektakolare në partisë ti, po edhe koalicionit ti.
të cilët ka shënuar piketat asaj para që mendoj që do ishte një koalicion përparimtar, do jote zhvillë shumë sfidave, por po shihet se kjo tashmë është pjesë e një agjende avantgjarde, e cila do të jetë vështirësi edhe për koalicionin tjetër nesër, që nëse po e mendojmë se mund të jetë koalicion nga e djata sipas parashikimeve, meqë sinjali u dha tashmë me atë mbi 30% që fituan partitë e Unionit CDU-CSU në rang federal për zgjedhjet evropiane. Nëse ju pyes edhe sa ju përket ndoshta përgjithsisht kur flasim për zgjedhjet parlamentare evropiane, edhe faktit të eurodeputetëve, duket sikur influenca e tyre a do të jetë le të themi mjaftueshëm okay për sa i përket le të themi vendimmarrjes, duke marrë parasysh edhe rolin kyç që kanë në parlament. Në pamjet parë duket ashtu, po do e shohim se nuk do e kenë atë rol që pritet, sepse kuptohet është shtuar fryma nacionale dhe në të gjitha qeverit nacionale, sidomos to mëdha në Europë, tashmë ka dhe shtetet vogla me përfaqësi fare simbolike. Duhet thënë që politika pritet të bëhet tashmë në nivel nacional. Bruxellit i është marrë një pjesë e sovranitetit dhe i është rridhën shteteve antare. Pra, se tu flasim për marrë dhënje në sovranitetin, kemi përhershëm që ka qenë. Kemi të tipike, si për shumë në Hungaria, se aty desha të dalë, dhe që parë, për shumë, kemi një zhvillim interesant në Hungari, të kundërt me atë që pëndonë në shtetet tjera të Europës. Nuk është se grupimi, ose partia Fidesz e kryeministrit Orban do lërë pushtetin, ose ka rënë aqë ndjetë, por hipja papritur në skenë e një parti opozitare në nënshëndën e liderit magjar, si kur se shiet, pra, është sinjal i qartë që gjërat po fillojnë të ndryshojnë në një vend i cili ka prej më shumë se ca u bë 4 mandatësh, që udhëhiqet nga parti thellësisht po themi nacionaliste, e cila duhet dimë është përjashtuar dhe nga grupimi, pavarësisht se origjina ka qenë, pra, ka qenë antare e PPE-ve, po është përjashtuar për shkak politikës së saj. Mirë, kemi parë dhe zëra kritik nga Hungaria, po edhe nga antarët e Parlamentit Evropian, të cilët kanë thënë që Bruxelli po përdor dy standarde të trajtimin e vendeve të tjera, për shembull si Polonia, Hungaria, Spanja, në mos plotësimin e kushteve apo standardeve, për shkak figurim pasaj që dheja e vion ta cilësoj Orban dhe politikat e ti si një dele e zezë brenda Bashkimit Evropian, dhe e shet tashmë si një partner të Putinit, dhe rreth e rrotull ti janë shtuar edhe aktorët të tjerë, si të përshë për shumë, kryeministri Slovak, i kemi pas parasysh të më thëmë për gjithë politikat e Europës qëndrore, ato vendet e Visegradit, pra Poloni, Çeki, Hungari, Slovaki, të cilat kanë ravizuar një loj politike, nuk pun themi anti-BE, po kuptohet që ka qenë një kocke fort për liderët e BE-s po përbalësh me këto shtete ose me këto politika. Në fakt, duket për deri sa i përket faktit që kishte një rezultat shumë të dobët Orban në këto zgjedhje, dhe duket si kur Evropa përshkëputet nga influenca ruse, mësa le themi po parashtrone. Unë i falenderoj shumë që ishit me ne sot në këtë lidhje të drejt për drejt, ishte një kënaqësi. Faleminderit, suksese. Faleminderit.